E quajnë legende mbretë të futbolit. E krahasojnë me Iniesta apo Modric. Është futbolisti që friksoi edhe Franz Beckenbauer në përballjen e Shqipërisë me Gjermaninë. I papërsëritshmi Sababizi është kujtuar nga radio-televizioni shqiptar me një dokumentar të përgatitur nga regjizori i mirënjohur Osman Mula. Shqipëria ka pasur lojtar të dhënë, si me Partizanin, si me Dinamo, si me Tiranën, por në veçoja, në vitin që ka lutur Sabahi, nuk ka pasur një mesfushor se ai në tanta klube të mëdha. Është i papërsëritshëm edhe ashtu lutur mbetet gjatë gjithë jetës në kujdesin tim. Me Sababizin, 72 në fitumë dhe kupën dhe kampionatin, përsi në 74 në kampion, në 78 në kampion, kupën 79, po përsi me Sababizin dhe 81 ishin kupën. Elegantët i përbalonte me elegancë dhe i mbunte me forcë. Të fortët i përbalonte me forcë dhe i mbunte me elegancë. Dhe ata nuk merrin vesh pse i mbunte gjithmonë ai. Aja rrugës e vogël, e shpisë, që vjetër të bizi, të mos qëhet rruga Sababizi. Është një rrugë që quhet rruga kontra revolucioni hungarës. As në Hungari nuk e kanë vetë. Vetbizi kujton me nostalgji përballjen e Shqipërisë me Gjermaninë dhe si arriti të mposhtë Beckenbauerin. Unë mora vesh të dalmes me Beckenbauerin, shkoa me hongë, buk, s'ka lutë asgjë. Shkoa me pushu, kishe emocioni. Deshme triplu, nuk u triplova ma me thani, se s'mu jemi triplu. Nuk u triplova për momentin, e mora topin, mi pa gjitha një zgjidhë, unë së s'kishe bashkushe, të shi ishte puna basha unë atë që do të me baj, që s'mu jemi baj, mi pravun. Mi e pa mund doli me rezultat e apun, dhe a i mamë nga pa në lehtu. Në momentin që unë pa bashkushe ma kurta atyne, në momentin një prejtje mamë nga pa kamësove dhe unë zoba, edhe kur e tha, se e rëshnet, në fanë për vete shumë vete. Në momentin që kam dhe gjuhë ma të shokë mrapa, që saba, shto edhe pak, në këte moment unë kam dërëzun qërë. Dokumentari do të transmetohet në TVSH, por edhe në Star Plus, ndërsa të martën në Sport Plus do të transmetohet një minutazh më i gjatë rreth këtij dokumentari për të madhin Sababizi.